Edhe pse në përgjithësi pabarazia në Shqipëri është ulur për gjatë dekadës të fundit, në fshat po ndodh krete e kundërta, pasi gati gjysma e popullsisë vazhdon të jetojë në varfëri. Ky është rezultati i anketimit të realizuar nga Instat dhe Instituti i Shëndetit Publik nëpërmjet një studimi që zgjati 6 muaj dhe përfshiu mbi 16800 persona në të gjithë vendin. Rezultatet treguan se koeficienti gjin ul nga 0.26% në 0.11 pik, ndërmjet viteve 2007-2018, gini është një koeficient që mat pabarazi në shpërndarjen e pasuris. Vlera ndryshon nga 0.0 nëse pasuria shpërndahet në mënyrë të barabart, ose në 1.0 nëse pasuria është tërësisht e pabarabart ose përqëndruar në vendet të caktuara. Koeficienti gini në Shqipëri në vitin 2018 ishte në vlerën 0.11, pasuria është me shpërndar në zonat urbane se sa në ato rurale. Të dhëna tregojnë se pasuria, burimet dhe mundësit ekonomike janë më të përqendruara në zonat urbane pasi 30% e familjeve. Në qytete janë me nivelin më të lartë të pasurisë, krahasuar me vetëm 5% e familjeve në zonat rurale. Nga ana tjetër, vetëm 5% e familjeve në zonat urbane janë në një nivel më të ulët ekonomik, krahasuar me 42% e familjeve në zonat rurale, të cilat gjenden në nivelin më të ulët të pasurisë.